Që i tu kriju identitet. A u da? Po. Interesante me Po, dhe qëllu ma me. mirë se Prit. E, direkt. Pas ka me myt. Pas ka me ma prish tapirje. Jo, Kjo është problemi shumë Ane. A, okej. E, që do të ishte anë me thonë. Hajde, Bisha. Hajde. Lëviz. Pikë aty në kombe që i kom qitë pelojmë 10, çka ka dhezë më shumë edhe ku duna me u klasifiku. Hajde. Unë do të mbylla. Ti do mësosh mu lëviz. Lëviz. Ja që e kum një, që ato, dhe më thonë e di që e kum një, që ajo po tepër nice. Prek. Linda, të dëgjova! Unë e s'ima. Jo stroka. Me rrejt, Lëviz. Qatë farë zhandri. Faleminderit për së. E kom bë masiv. Po, Sa fuqimura. A ti këtu mëri? muzika u kon jo diçka Lëviz. shumë wow, u kon komerciale dhe jo catchy. Kështu që këtu jem fokusuar te si. Ani kush po rruki Po më se u kam lëviz. Ose vajta se Ani dhe se okej, unë po menoj që qëtu po rën. Hajde. Ha, sa do të dy kësaj radhe. Lëviz. Pas energjisë tonë e di se qa bën. Lëviza. Po pse fole? Pse? Ta dëgjova që je këtu. Se me këtë O, po, o. Hajde. Hajde. A ti thuja? Hajde. Lëviz. Që di diçka, po kam qef me një dhe me ngu. Tash ti, qysh mush me definu ti pjesën tonë me thonë, okej, po marr shembull, Ja ka qi. E i shoqër vati. Jo ti se pas keme më lanë pa gjumë për një. Ja flasë. Jo, se më paralajmëroj. Ma bani ka me të dhim. ti shkon me një për shembull një Aj se e shoq Ti tash. për çfarë është perfekt të zihesh me ndonjërin, t'ja bësh me stil. E lym një lojë neve të dyja. Hajde, hajde. Prapë do të them lëviz. Ruju. Lëviz. Ti bro, se të rapër më shumë. Amo qëtu është esenca, se çdo artist Mori qka kite ti jetu vini ho, jetu i qelë syt. Për zotin jo. A jetu i qelë syt? Për zotin jo, ja kamerat janë dëshmitar. Ta pyesim vllajin e madh, ai kam Inshallah, inshallah. Ta bëjmë numrin? E, do merrni pjesë edhe ju te loja, po të humbim? Okej. Hajde një Ta bre lujna, bëjmë deri leni në lafet. krejt fokusohen Ta bëjmë deri apo deri në 3? Qka dhe në tre? Deri në 5. Kush i bën 5 e para? Dhe në tre, ma mirë. Deri në 3, okej. Që mu ndrua, po. Aha, lëviz. Ja, kanë shumë kohë. Ah, se gjena. Hajde. Tani do të vizu. Dy, një. Lëviz. E bën veç videoklipe. Sorry. A dhim ti. Jo, për se pak. E disa grafica ka më të kokë. Mu ma prishë tapir. Hajde. Mo shumë së më dhe. Une... Okej. Wow, se gjejta, disa fuqi. Rrëk tuk. Hajde. Lëviz. Jo një për mu, po për shembull që tani që të do ja dhe Hajde. Lëviz. Amo për shembull ata që që kanë, se edhe këtu Një me një. Myte. Myte. Ta bëjmë këtë finale se vëm gjatë Po, në hajde. pa numrim. Hajde. Tash, e fundit që kja? Do të them unë lëviz. A, e fundit, hajde. Po së qëllova, atëherë humbun. Hajde. Lëviz. Që është maskullojti. Jo, Ti non stop e ke ndryshu. Sa është me majt. Se sa më nezë Benita. Kush do vjen vend Benitës? Hajde, kush po vjen? Apo zoni me lujt? Qa po lune? Bum. Do vish tu, do i mbyllësh syt Benita, tani do na shofa kush i hap syt. Yes, hajde. Trishtu Messi. Unë se di kitë loj. Tani kështu. Hajde. Do i mbyllim syt, kemi jastëqet, po më shif njërë. Edhe unë do të them ty lëviz, ti do të lëvizësh majtas ose djathta, se unë me mbyll syt do ta gjej, do ta bëj kështu, po të qëllova një pikë për mua. Po të qëllova, pastaj ti e ke Do radhën. të qëlloj me fuqi. Hajde, hajde. Benita, Hajde. Unë e këqyri kush po bën hila. hajde. Lëviz. Jo! Ah! Aman më ima gjitha të Nuk fuqi. guxon ashtu mi ndru venet. Si ndrova që tur nejta. Veç një herë Veç ndron. ashtu bona, po ej mëre. Nuk guxon. Ama duhet lëvizësh, Po pra. jo në mes. A duhet me lëviz me pa tjetër? Jo, a di qysh Po që mi boni, hajde. lëvizi edhe u kthy. E, maj. E, jo hile. Ani, s'po bojna Se unë i hongra një qind, Sheli Se syt. vllajin e madh neve prajmin tjetër. Bush Sheli ka syt, lëviz. Alba, mos... unë i hongra një qind jastoka. Lëviz. Ne i tre kemi. Mbylli syt. Lëviz. Lëviz. A, a bot me hile? Jo. Benit. Pasha Pse me zot. hile? Po më sa letë, po shkel mu që po me krak rrugë, esha. Po unë nisa kështu. Pa e s'ma ka dale, Po, ti po a pini i që s'po krop, mbojnë. krop. Hajde. Lëviz. Ku ka shku ky? Aj, nëna ime. Hajde, hajde. Hajde, hajde. A tash apet ki, apet ki. Mos e fitova. Pa, pa, që se ka zut këtë rregull me fillim? Lëviz. Ku ka shku ky tani? Ali sa fort po rrok, jo sa normal. E unë të pas konsiderat. Hajde shtash, hajde, Tash. hajde. Prit. Do të më thosh lëviz. Po. Qysh të Lëviz. kam o Linda. Mos më fry. Prit se do lëviz tani. Mua. Qa kjo i lind? Dua insulinën, duhet insulina. Po e them më. Ikse sa. U angazhun njerëzit. Nuk do... Oj, Benita, s'po të merr gjumi, ja. As mu. Kuku, uj mu kam bo, jo, ika. Pas ka merë. Me që këtë e mbanja. E kaq. Kam një orë që të kërkoj insulinën. Duhet ta mas.